Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj theksoi se po thellon bashkëpunimin internacional me Anglinë për të arrestuar trafikantët si dhe për mbrojtjen e viktimave të trafikut të qenieve njerëzore. Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj reagoi në lidhje me raportin e dashur për luftën kundër trafikut të qenieve njerëzore duke thënë se ky është një ndër prioritetet kyçe të qeverisë shqiptare dhe se realizimi i këtij projekti kërkon bashkëpunim rajonal dhe ndërkombëtar. I pranishëm në aktivitetin bashkë kundër skllavërisë moderne dhe trafikimit të qenieve njerëzore, ministri shtoi se qeveria ka hartuar një plan kombëtar për vitet 2018-2020, i cili parashikon strategjinë dhe objektivat për të gjitha institucionet publike. Parësore sipas Xhafës është mbrojtja e të drejtave të fëmijëve. Qeveria shqiptare e ka vendosur luftën kundër trafikimit persona si një nga prioritetet e saj, duke fokusuar të luftë jo vetëm në goditjen e vëmëtarisë kriminale, por dhe në bashkërendimin e punës për parandalimin dhe mbrojtjen e viktimave të trafikimit. Realizimi i këtij prioriteti nuk mund të përmbushet nga një qeveri apo shteti vetëm, pa forcimin e bashkëpunimit në nivel kombëtar dhe atë rajonal. Është përgjegjësia e gjithë cilit prej nesh për të ndërmarrë hapat e duhur për adresimin e këtij fenomeni. Ky plan parashikon në mënyrë të integruar dhe me afate të përcaktuara përgjegjësitë, objektiva strategjik dhe veprime konkrete për të gjitha institucionet publike të angazhuara në këtë fushë. Ai merr në konsiderat detyrimet e posaçme që ka shteti në lidhje me mbrojtjen e të drejtave dhe veçanërisht të fëmijëve, duke u kthyer në udhërrufuesin institucional për të konkretizuar vizionin tonë të përbashkët për të minimizuar fenomenin dhe për të respektuar të drejtat dhe lirit themelore të njeriu. Ambasadori britanik në vendin tonë, Norman, tha se sipas të dhënave zyrtare ka një numër për rreth 40 milion viktimash të kësaj forme slavërie në të gjithë botën, i cili sipas tij është një numër zakonisht shumë i lartë. Për këtë diplomati britanik, u shpreh se slavëria moderne është një fenomen global, ndaj dhe nuk mund të gjendet zgjidhja me izolim ose e vetme.